Është ditë pune, por këtu nuk po punohet. Dyert e komunës së Mitrovicës së Veriut janë të mbyllura mes ditën e së premtes. Madje një gjë e tillë po ndodh tash e 5 ditë. Kjo pas dorëheqjes së kryetarit të komunës dhe zyrtarëve tjerë të nacionalitetit serb. Asnjë zyrtar i komunës së Mitrovicës së Veriut nuk ka dalur në punë, derisa dyert e objektit janë të mbyllura, kështu që qytetarët nuk mund të marrin asnjë shërbim komunal. Situata më ndryshe duket në gjykatën themelore këtu në veri të Mitrovicës. Shqiptarët që punojnë këtu po vazhdojnë ditën e tyre si zakonisht për dallim nga ata serb. Derisa policët serb dhanë dorëheqje të shtunën për mbarvajtjen e sigurisë po përkujdesen policët shqiptar. Banorët serb nuk po pranojnë të flasin, teksa atyre shqiptar nuk është se po bojnë përshtypje bojkotimi institucioneve kosovare nga zyrtarët e listës serbe. Po, s'do me thonë kur që ka dhona i dërheqë, që jënë tjertë, mënë me punu tjertë, që jënë edhe shqiptarë edhe sërbë, për shembol. Jo me që dhejnë fundë, po më smerëshu edhe Amerikanë, që se nuk në prënën, që në ka pranu si shtetë, në ka formu shtetë, në ka një mu, që me folë për Amerikanë kësë, me folë kundër zotit, ati që folë, në shqiptarët. Po, duhet me që dhejnë fundë, me dënim, e me tëna pa morë para si shpasojat. Bili një dvjetër, vëzër qashtë, është mirë me në vesë rezervista, me kënë të gacëm, se për që tuk, më mënu. Zhvillimet e shumta pati javën e fundit. Të shtunën kryetari Mitrovicës Veriore Milan Radojevic, Zubin Potokus, Radan Vulovic, Lepostavici, Zoran Todic dhe kryetaria Zveçani Dragisha Milovic kanë dhënë dorëheqje nga pozita që i kishin. Njëjtë vepruan edhe asamblestët e listës serbe dhe krerët më të lartë të kësaj partie, të cilët dhanë dorëheqje nga pozitat e tyre brenda qeverisë Kurti. Në katër komunat veriore pritet shpejt të mbahen zgjedhje. Madje, TVN ka siguruar një kërkesë të ministrit të MAPL-s Elbert Krasniqi, drejtuar presidentes Vjosa Osmani, ku theksohet nisja procedurave për mbajtjen e zgjedhjeve të jashtëzakonshme.